Assalamu alaikum. Përshëndetje miq dhe mirë se po takohemi në këtë edicion të radhës të emisionit Lulet e Ramazanit, që njerit është dhe i fundit për këtë cikël emisionesh që ne kemi para parti realizojmë përgjatë të këti muajit madhërishëm pra të Ramazanit. Me qenë dhe sot dhe është dhe dita e fundit e agjërimit, dita e fundit e Ramazanit, ne ja kemi kushtuar këtë emision paksa agjërimit, por më shumë festës së Fitr Bajramit që nesër për gjithë agjëruesit pra është edhe dita e parë. Intervistën e parë kemi realizuar me teologën Enisa Bekteshi Bahtiri, me cilën pra kemi folur për simbolikën, për gjithë atë që përmban vete festa e Fitr Bajramit. E pra të dashur shikues, tani jam me teologën Enisa Bekteshi Bahtiri, ashtu si që ju paralajmëroa, do të flasim për agjërimin në pika të shkurtra, por se më shumë dhe kushtojmë tematikës së Fitr Bajramit, me qenë se nesër kemi fest, pra kemi Fitr Bajramin. Enisa, përshëndetje, selamu alaikum. Përshëndetje, alaikum selam, Luljeta. Faleminderit shumë për ftesën dhe ju dëshiroj shumë suksese në karrierën tuaj si gazetare. Shumë faleminderit Enisa, dhe ty për kohën edhe për bashkëpunimin. Do të nisim me atë se si kalove në gjatë këtij Ramazani, me gjitha angazhimet, me agjërimin, me gjitha obligimet, sigurisht që ke, qoftë në fakultet, qoftë në profesionin tënd. Atëherë, si që dim, muaj Ramazanit është muaj që Allahu neve në ka begatu në mënyra të ndryshme. Dhe sa i përket çështjes, do me thënë, të kohës, të angazhimeve, Allahu e dërgon një lloj bereqeti që asë vetë nuk e dim se nga rabia. Dhe të thëtë gjdo planifikim, gjdo angazhim që kemi pos si njetë nga ona jom që ta realizojmë, Allahu na mundëson që në muajnë e Ramazanit të kemi mundësi edhe obligimet tona jetësore të përdeqme që kemi, të realizojmë mirë për nënën tjetër, të përkushtohemi edhe me ibadetet të shënta, të cilat e kemi mundësi më të mirë që të zhvillojmë gjatë muajit të Ramazanit. Mirë po, si që dihet, dhe thëtë, duhet gjithmonë që ta planifikojmë ditën tonë edhe të planifikojmë se çfarë aktivitete do të ndjekim. Nga njëherë nga aktivitetet të shënta të cilat realizohen gjatë muajit të Ramazanit, na bie që disa veve t'ju themi jo, mirë po këtë nuk e bëjmë nga dëshira, por e bëjmë nga koha e cila fatkeqësisht është e limituar dhe nga obligimet e tjera të cilat i kemi ndërkohë. Gjithmonë duhet që diçkaje të japim një prioritet pak më të lartë, në mënyrë që të arrihen synimet të cilat i kemi ne. Dhe jemi mundu, dhe më thonë, gjatë këti muajt Ramazanit, kemi një loj baraspeshe mes pjesës tonë, dhe thëtë ibadeteve dhe pjesës tjetër, dhe thëtë studimeve dhe të angazhimeve të tjera. Mirë po, gjithmonë duke i dhënë një prioritet pak më të lartë muajt të shenjtë Ramazanit, sepse si që dim, është një muaj i cili na vije vetëm një herë në vit, dhe janë shumë ditë të limituara, pra janë disa ditë të numruara, të cilat nuk mund t'i kthejmë asnjëherë, ndërkohë që aktivitetet e tjera ndoshta kemi mundësi që me i kompenzu me një farë mënyre dhe me arrit qëllimin e tyre. Ky muaj Ramazanit, ashtu siç edhe muajt e tjerë të Ramazanit, elhamdulillah më ka shku shumë mirë dhe shumë barë, krahas aktiviteteve tjera që kam qenë angazhuar në aspektin e ligjërimeve, të temave të ndryshme fetare. Gjithashtu kam pas mundësi edhe të gjitha obligimet e tjera të mia për asnjë gjë të mos mes mbrapa. Mirë po, thash edhe më herët, vlen që secili person ta bëj paraprakisht një planifikim të kohës së tij dhe gjërat nuk janë asnjëherë të pamundura. Sigurisht arrihen ndoshta më me lehtësi. Mirë, Enisa, për ty agjërimi si ka filluar? Si e kujton kohën pak të kthehemi në fillimet tuaja? Unë që nga mosha shumë e hershme kam pas shumë dëshirë të agjëroj, ashtu si që dhe shumica fëmijëve në ditët e sotme kërkojnë që të zgjollohen në sipër, ashtu kam qenë edhe unë prej atyre fëmijëve të cilët me do e mos kanë kërkuar nga prindrit që të zgjollohen në sipër. Më dhe nga njëherë jam zgjuar edhe pa dëshirën e tyre, dhe të thëtë sepse kam qenë në moshë shumë të vogël dhe dihet prindreve ata ndjejnë një lloj dëmshurie ndaj neve. Mirë po, asnjëherë nuk kam hek dorë, do të thonë kohën kur ka qenë edhe
në një farë mënyrë obligim për mua agjerimi muajit Ramazanit, edhe pse si obligim ja kam bërë vetes që nga mosha 7 vjeçore, domethënë kam fillu me agjeru muajin e Ramazanit pa ndërprerje, do të thotë pa pas asnjë ditë të cilën e kam ndërprer. Ashtu siç zakonisht njihet në popull, për shembull fëmijëve që thonë agjeroje një ditë po, një ditë jo dhe metoda të tilla, un kam pas fatin dhe Allahu më ka mësuar që prej moshës 7 vjeçore e agjeroj muajin e Ramazanit pa ndërprerje dhe alhamdulillah është një prej kujtimeve më të bukura të fëmijërisë për mua. Më kujtohen gjithmonë sikuret e hershme të mëngjesit dhe gjithashtu më kujtohen edhe iftaret e bukura të cilat kanë ndodhur me familje. Janë këto kujtime të paharrueshme në memorien time. Po sigurisht se pasi fillova shumë herët dhe ke shumë kujtime padyshim. Mirë, e Nisa, thash se do flasim pak për agjerim, me qenë se jemi dhe në përfundim muajit Ramazanit, do t'ja kushtojmë më shumë tematikës së Bajramit. Në thuaj pak, ka ndonjë vepër ose obligim të caktuar, që është mirë besimtarët ose agjeruesit, themi më mirë, ta kryejnë në prag të festës së Kurban Bajramit, ose si duhet përgatiten, themi më shta, për këtë festë. Oh. Në datë ne që kur fillojnë 10 ditët e fundit të muajit të Ramazanit e ndjejmë në shtëpitë tona atë kënaqësinë e festës, e ndjejmë dëmturinë dhe gëzimin që sjell festa e Bajramit. Dhe padyshim gjithë ne fillojmë me organizime, disa obligime, për shembull, ata të cilët e paguajnë sadakatul fitrën, e paguajnë dhe të thotë gjatë natëve të fundit të muajit Ramazanit dhe të shirojnë që dita Bajramit të gjej ata duke përfunduar të gjitha obligimet të cilat i kam pas. Në anën tjetër, obligim për ditën e Bajramit është obligimi të cilën e kanë gjinia mashkullore për ta falur namazin e Bajramit në përgjamia, ndërkohë si tradit edhe në vendin tonë është që gratë të qëndrojnë në shtëpi, mirë po edhe ato e kanë të lejuar dhe të që të shkojnë dhe të falin namazin e Bajramit. Në zakonisht praktikohet që gratë të qëndrojnë në shtëpi dhe të presin burrat e tyre të kthehen nga xhamia. Preferohet dhe të ka disa vepra të cilat janë të preferueshme të bëhen në ditën e Bajramit, për shembull të pastrojmë trupin, të veshim rrobat të cilat janë të pastërta, pastaj të parfumosim trupet tona dhe të mundohemi të përgatisim ushqime dhe gjërat të cilat janë me një farë mënyre të përgatitura enkas për festën e Bajramit. Madje ka disa prej familjeve të cilat i përgatisin disa ushqime të cilat i bëjnë vetëm në ditët e Bajramit dhe asnjëherë gjatë ditëve tjera të vitit. Mirë po këto më shumë kanë bënë me traditën si e kanë prej vendit në vend. Mirë po ajo e cila është rëndësishme dhe të cilën çdo besimtar duhet ta kujtojë është edhe nga vetë emri i Bajramit që e kemi Eidul Fitr, domethënë është kthimi në natyrshmëri. Ne po festojmë sepse ne po kthehemi në natyrshmëri. E natyrshmëria ka qenë që ne të hamë gjatë ditës, ndërsa gjatë Ramazanit ne e kemi kalu domethënë këtë natyrshmëri gjatë ditës, nuk jemi ushqyer, ndërsa jemi ushqyer gjatë natës. Do thotë tani ne me festën e Bajramit po e dëshmojmë se ne po kalojmë përsëri në natyrshmërinë të cilën kemi qenë fillimisht. Do thotë po kalojmë dhe po i kthehemi normalitetit. Dita e parë e Fitr Bajramit fillon me ditën e parë të muajit Sheval, dhe kështu do të thotë ne festojmë këtë ditë, mirë po pas kësaj festa me një harë është e preferueshme për besimtarët që ta përcjellin muajin e Ramazanit edhe me agjërimin e 6 ditëve të muajit Sheval në mënyrë që të arrijë edhe shpërblimin e agjërimit të një muaji të një viti të plot, do të thotë një muaj të Ramazanit, i cili llogaritet domethënë nga 10 herë, si 10 fishe, 30 ditë herë 10 300 edhe në anën tjetër 60 herë 10 60 dhe bën 360 ditë totale, duke mos i përfshirë 5 ditët e Bajramit, të cilat ne nuk e kemi obligim që të agjërojmë, madje është ndaluar që të agjërojmë gjatë atyre 5 ditëve kur ne duhet të festojmë. Sigurisht. Pra, me shpe, domethënë është kthim në natyrshmëri. Ka të bëjë kjo me simbolikën, ndoshta të Fitr Bajramit, cila është simbolika e kësaj feste? Po, ne kemi si simbolik që ne po kthehemi në natyrshmëri. Do të thotë po kthehemi në atë të cilën ne kemi qenë më përpara dhe kështu festa e Bajramit është një lloj gëzimi në shtëpitë e muslimanëve,
e sidomos në shtëpitë atyre të cilët kanë agjëruar, sepse ndjejnë gëzimin dhe ndjejnë knatësinë agjërimit të cilën e kanë bërë gjatë një muaji. Kështu në pjesën e bajramit ne mundohemi që të kemi edhe ndihma të ndryshme që i bëjmë edhe familjeve që janë në nevojë, qoftë me ndonjë ushqim, qoftë edhe në të holla dhe në gjëra të tjera materiale. Do të thotë me gjithçka që kemi mundësi, ne mundohemi që në ditën e bajramit të solidarizohemi me familjet të cilat janë në nevojë. Do të thotë festën e bajramit mundohemi me plotësu edhe me njohuri veprash anësore të cilat e bëjnë që ajo të ndjejë edhe të ketë një aromë më të bukur si festë. Po, sigurisht e ndoshta ndjehet ajo festa çdo kund dhe çdo familje, jo vetëm në ato që kanë mundësi të festojnë, por dhe në ato të familjes që ndoshta ju mungojnë këto mundësi. Po Elisa, me që përmende agjëruesit që sigurisht për tash një nxim i veçantë festa e Fitr Bajramit, por për jo agjëruesit, edhe ata ndoshta me dhe pa arsye e festojnë këtë ditë. Por është dhe një mendim që unë e kam dëgjuar shpesh, që thuhet se domethënë nuk duhet t'i urojmë jo agjëruesit për Fitr Bajram. Sa qëndron kjo apo si është çështja? Ne të gjithë jemi vëllezër dhe motra. Do të thotë secili prej nesh, të cilët e kemi do të thotë në zemrën tonë sagrinca e imanit, ne i konsiderohemi prej muslimanëve dhe secili prej nesh të paktën që e kemi dëgju duke e treguar veten dhe duke shpall veten se është musliman, dhe ai i cili ka shqiptuar shahadetin, konsiderohet me besimtarve. Tash dikush për besimtarve i kryen obligimet, mirë po dikush tjetër nuk i kryen obligimet. Dhe për këtë ne nuk do të thotë që të tjerët ti anashkalojmë dhe t'ja vendosim kufi që ata nuk do të mund të shoqërohen me ne ose nuk do të mund të marrin pjesë në festat tona. Përkundrazi, edhe ata janë prej muslimanëve dhe ata do të marrin domethënë mëkatin për atë që nuk e kanë vepruar. Mirë po në anën tjetër, ne nuk jemi askush që t'ja ndalojmë dikujt të festojë një festë siç është festa e Bajramit, një festë shumë e madhe për të gjithë besimtarët. Madje ka shumë prej muslimanëve të cilët e festojnë festën e Bajramit dhe e ndjejnë shumë në zemrën e tyre dhe e ndjejnë shumë në shtëpitë e tyre. Dhe ne asëse nuk bën që asë kujtë janë dalojnë. E dim, dhe më thanë në anën tjetër që i kemi angjëruesit e muajit e Ramazanit të cilët e meritojnë të festojnë, mirë po nuk do të që ne t'i privojmë të tjerët të festojnë festën e Bajramit. Ma dje dhe nëse jemi prej jo muslimanëve të cilët dëshirojnë të na bashkangjitë të neve të festojnë, pa dëshirojnë që ne i ftojmë ata në festën tonë dhe asëse në anën tjetër t'ja ndalojmë ose t'i privojmë vëllezërit dhe motrat tona nga besime që të marrin pjesë aqë më pak të i privojmë ata edhe nga vetë urime, dhe me thonë nga urime i festës së Fitr Bajramit. Për kundra se ne me urime, dhe me thonë me ftesin e tyre që të marrin pjesë në festimin e festës së Bajramit, ne i afrojmë edhe më shumë zemrat dhe ku e dim, ndoshta do të ndikoj një vepër e tillë që zemrat e tyre të zbuten dhe zemrat e tyre të fillojnë dalë nga dalë, që të marrin do të thotë edhe më shumë mësime rreth islamit dhe ata të cilët janë quajtur si musliman dhe nuk i kanë kryer obligimet e tyre fetare, fillojnë dalë nga dalë nga pak të hynë në rrjedhat kryerjes së obligimeve, inshallah në Ramazanin tjetër edhe ata të janë të bashkangjitur në karbanin e agjëruesve. Shumë mirë, kjo e sqaruar. Mirë, Enisa, po, thasim pak për mënyrën e festimit, se si bëhet në vendin tonë. Si të duket, është e drejt, është, dhe më thonë, në normat e caktuara fetare, si është? Nga ajo që e kam po, dhe më thonë, vazhdimisht në vendin tonë, që nga mosha e fëmijërisë, deri më tani, kam parë që ka shumë gjëra të bukura të cilat ne i bëjmë gjatë festës së Bajramit. Duke filluar që nga vizita me familjarët, ndoshta ndodhë që disa për familjarëve nuk i takojmë gjatë tërë ditët, është festa e Bajramit e cila gjithsesi i bashkon njerëzit dhe i bashkon ata në mjediset familjare. Të thotë, është një lloj ripërtrirje e dashurisë dhe ripërtrirje e lidhjeve familjare mes muslimanëve. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë dhe e pëlqyeshme tek Allahu fuqiplot, sepse Allahu na ka obliguar neve që të mbajmë lidhjet fariprisnore. Të thotë, festa e Bajramit është
është një prej festave e cila I bashkojnë muslimanët. Pastaj është, siç e përmenda edhe më herët, është një festë e solidaritetit. Jo vetëm për ditën e Bajramit, mirë po edhe gjatë 30 ditëve të Ramazanit, janë bërë, dhe të thot, një mori aktivitetesh të cilat kanë qenë kryesisht me karakter humanitar dhe janë ndihmuar familjet e skamnorve. Dhe dhe të thot, në përmjet të festës e Bajramit, gjithashtu ndihmohen përsëri familjet dhe kjo dhe të thot e tregon edhe një lloj mëshire, një zemër të butë që ka besimtari që ndihmon të tjerëve dhe ju bën mirë atyre. Dhe kjo dhe të thot, gjithashtu është pjesë e festimit të festës e Bajramit. Pastaj ka edhe aktivitetet e tjera të cilat ne I zhvillojmë. Për shembull, është përhapje të madhe kohëve të fundit edhe zbukurimet e shtëpive, të stolisja e shtëpive dhe gëzimi I fëmijëve në përmjet zbukurimit të shtëpisë për ndër të festës e Bajramit. Pastaj edhe dhuratat ndaj fëmijëve të cilët do të thotë ndjen një lloj gëzimi në zemrën e tyre momentin kur pranojnë një dhuratë pikërisht për festën e Bajramit. Mirëpo, në anën tjetër nuk duhet harruar edhe një lloj feste e cila bëhet në orët e pasdites. Po e them kështu sepse në orët e paradites janë gjitha këto festa të bukura të ëmbla të cilat shijohen me familja. Kam dëgju që organizohen edhe disa festa ku ftohen këngëtar edhe thuhet se po e festojnë festën e Bajramit. Që fatkeqësisht festa e Bajramit nuk është festë e cila festohet me diskotekë dhe nuk është festë e cila festohet me për festivale. Festa Bajramit mund të festohet me lexim të Kur'anit, me këndim të ilahive, mirë po, jo me këndim të muzikave dhe me këndime dhe me dëfrime të cilat janë duke ndodhë kohëve të fundit. Dhe kjo shpresoj që të mos e rrit, dhe me thonë, dhe të merë për masat të mdo, shpresoj që të mbetet me kaq dhe dita ditës të largohet tërsisht si lloj feste që ka fillu me u bo, shpresoj që të largohet sepse ne si musliman duhet mos marrim pjesë në për festa të tilla të cilat organizohen sidomos për festën e Bajramit dhe të mos lejojmë që Bajrami ynë të bëhet si shkaktar që të organizohen dëfrimet të tilla fatkeqësisht. Dhe thot në anën tjetër të mundohemi të ambojmë atë festën e cila ka qenë e njohur dhe ka qenë diçka madje e formuar edhe si tradit mesin e vendit tonë, ka qenë shumë tradicionale. Të nderuar shikues, intervista në vazhdim, do e zhvillojmë me Loreta Bakiu Qebaki, që është një vajzë që vjen nga Elbasani, por që jeton dhe vepron në qytetin e Münihut në Gjermani. Ajo ka arritje të larta qoftë në aspektin profesional qoftë dhe në atë fetar, nga se është pra një vajzë muslimane që si e re ka njësu praktikimin, por se e ka vazhduar dhe pse ka vazhduar pra studimet dhe gjitha arritjet e tjera në aspektin akademik. E ndjekim vazhdim intervistën me Loretën. Pra, shikues të nderuar, siç ju thash, jam tani me Loretën, me cilën do të zhvillojmë intervistën në vazhdim. Loreta, përshëndetje, selamu alejkum. Aleikum selam, Loreta, faleminderit për ftesën. Faleminderit të ty për kohën që vendo për të qenë me ne, pavarësisht angazhimeve që ke si nën e tre fëmijëve dhe aktivitetit në përgjithësi që zhvillojmë këtyre ditëve. Mirë, na thuaj pak si ishte për ty ky Ramazan, ky muaj me që po vijmë dhe drejt fundit? Ramazani është për gjithë ne muslimanët është muaj më rëndësishëm I vitit, me zi që e presim, edhe është muaj I ibadeteve, është muaj kur ne personalisht unë asnjëherë nuk e ndjejmë namazin apo ibadetet e tjera aq të thella, domethënë në shpirt e ndjejmë atë kënaqësinë e ibadeteve ndryshe, është I lidhur me shumë spiritualitet për mua, është edhe koha kur ne reflektojmë shumë për marrëdhënjet tona me Zotin tonë, me Allah, subhanahu wa taala. Dhe unë kam përjetuar si vitet e tjera, domethënë shumë bukur nga njëra anë, nga ana tjetër, çka ka qenë edhe ndryshim I këtij Ramazani është që gjithmonë I vendosim shumë qëllimet më dhaja vetes. Domethënë këtë Ramazan do të bëj këtë gjë. Dhe më thënë kemi shumë qëllimet më dhaja, kërse këtë vit, unë vendosa që të kemë disa qëllimet vogla, dhe që t'i mbaj ato fort edhe t'i realizoj, se në ndodhë shpeshe, unë flasë për vetën time, që vendosim qëllimet më dhaja, nuk e arrim dot, edhe sa pun baron në Ramazani, pastaj kaloj një
një shkëputje në ibadete, një rënje, dhe qëllimi im është që ato ibadete që kemi kryer, që i kam kryer unë personalisht këtë muaj, ti vazhdoj edhe pas Ramazanit. Dhe më thënë, kjo ka qenë ndryshimi nga Ramazanit e tjera për mua personalisht. Dhe më thënë, arritë e ti, ti më bashkë, ti realizosh. Këtë mund të them në fund, ne jemi pëtoj se në fund, edhe kjo është qëllimi im, inshallah, doja arri. Edhe, ta po është e vështirë i klasë, asaj që thash se jenë në 3.000, dhe nuk është kryshtë e lejtë. Absolutisht, nuk është e letë. Edhe them që në momentin kur ne jemi të knashur e kemi shijuar këtë muaj dhe ndihemi mirë me Allah, me vetë vetë, them atëherë kemi arritur qëllimin e Ramazanit, inshallah. Kërë të pak të themi të këllimet tuaja në agjërim, si e kujtoni kohën, kur keni njësur të agjërani? A, Luljeta, them drejta nuk e mbajnë mëndë vitin, se kam qenë e vogël, po të shfarë mbaj mënd, janë dy detaje të vogla, dhe më thënë, mami im, unë vi nga një familje jo praktikuese, mami im, ama që ku kam qenë në vogël, pas ndryshimit sistemit, nga komunizmi në demokracinë Shqipëri, ka qenë një nga të parët që ka filluar me praktikimin e fesë islame, dhe mbaj mënd që ka qenë dimër, sepse ka qenë koha kur ne vjellnim ullin, do më të mblidhim ullin, edhe mamin për tiste, sepse unë agjëroja, dhe thoshtë, jo, je shumë e vogël, mund këtë qenë 2007, 2008, ndoshta, edhe më thoshtë, deri në drek, edhe mbaj mënd, në fillimet e parë, kur kam agjëru Ramazanin, ato erat e gjellës, që ngrohtë e mamin kone së fyrit, do më thënë, këto janë dy kujtimet që unë nuk e harroj. Edhe, unë flijem normalisht në guzhinë si shumica e fëmijëve, nuk kishim dhomën tonë. Edhe këto janë kujtimet e para, mami që zgjohesh për ngrohur së fyrin edhe unë që ngrihesha dhe haja më të. Po, pastaj rrugtimi ju si ka qenë temi edhe në besim, sigurisht fillimisht keni nisur me agjërimin, pastaj me shtyllat e tjera të besimit, apo si ka qenë? Ka qenë gradual, dhe më thënë, inga dalt, nuk ka qenë si shumë të tjerë që, dhe më thënë, e zbulojnë islamin si fej edhe përshafojnë ato direkt dhe praktikojnë. Gjithashtu dhe ka qenë inga dalshëm, gradual, inga dal, kam filluar me agjërimin, pastaj shikoja, shkletoja librat e mamit, ka qenë, nuk e di Luljeta nëse e këtë gjuar ndo njerë, Zemra e Islamit, më duket ka qenë ai libri, Zemra e Islamit ka qenë një nga librat që ka pas mami, edhe i shfletoja edhe i lexoja, edhe subhanallahu nuk e di, më tërhiqte shumë, edhe fillova gradualisht pastaj me namazin, edhe kur kam qenë në fillim, në vit të parë në gjimnaz, kam pasur një njoha, në muajin Ramazan, ka qenë njoha një mësuese fe islami, Silvana Halimi, emri i saj, që kam mardhënja dhe sot me këtë mësuese. Kjo ishte në Shqipëri, apo jo? Kjo ishte në Shqipëri, po, kjo ishte në Shqipëri, edhe Silvana ka qenë dhe e para femër me Elbasan në atëherë që ka vënë shamin, edhe ajo ka qenë mësuesja ime që më kam mësuar Elif Beten, dhe më shkrojën dhe para, edhe më ka, dhe më thënë, me atë lidh surën El Fatiha, dhe më thënë, surët e para që kam mësuar, kam mësuar bashkë me atë edhe me mamin, normalisht. Dhe më thëmë, këto kanë që në fillimet e parë dhe pasta gradualisht nuk kam pas mbajtu shamin, dhe më thëmë, shamin e kam vendosur para 9 vjetë, është këtu në Gjermani, dhe ka qënë, dhe më thëmë, e kam përshafuar islam në mënyrët nga dalt, edhe shtyllat e islamit ka qënë njërë jo të gjitha me njëherë, dhe më thëmë, fillim agjërimi, pasta namazi e tjerë, pasta nga dalt. E vërojnë në Shqipëri dhe këtu në Gjermani, pastaj e dhe mbulesën, paka shumë një krasi mund të bësh si ka qenë për ty tjesh besimtare, ati të praktikosh besimin dhe këtu në Gjermani. Sigurisht ka pasur ndoshta dalime, ose rrëth këtyre që është tjeve. Nëse mendoj për kohën, ku kam qenë Shqipëri, se kam ardhur 18 vjetës në Gjermani, ka qenë koha kur unë ju kam dedikuar shumë shkollës, dhe më thëmë shkollës 8 vjeqare, pastaj gjimnazit, edhe mbaj mend që e manifestoja që isha muslimane, por normalisht nuk duket,
nuk duke sepse nuk mbaja shami. Tregoja dhe më thënë hapur në klasë, në klasën time që isha muslimane, ndërkohë që kam pasur edhe shoqe që nuk kanë qenë muslimane, dhe më thënë praktikuse të fesë tjerë, ose dhe më thënë katolika apo ortodoxe. Edhe mbaj mend që një tolerancë fetare fantastikë, dhe më thënë Shqipëri, dhe më thënë respekt matë, me gjithë se unë kisha një besim tjetër fetar. Edhe këtë e kam pasur, dhe më thënë, edhe në familje, me gjithë se familje ime në përashtim të mamit, atëherë nuk kanë qenë praktikues, dhe më thënë, një tolerancë, dhe më thënë, e kam pasur të thjesht të praktikoj fenë time, praktika atëherë ka qenë falja e 5 namazëve, edhe veshë pak më modeste, se sa vajzat e tjera. Ndërkohë, pastaj ku kam qenë 18 vjeç, kam ardhur në Gjermani, ka qenë, dhe më thënë, kam ardhur në Landshut, kam qëndruar 10 muaj dhe pastaj që atë erë, dhe më thënë, pothuajse 16 vjetë tani, këtu në Meni, pa shkëputje. Këtu ka ndodhur shumë lidhje me praktikimin e fesë. Sepse këtu u bën të gjitha, dhe më thënë, namazit dhe të gjitha ibadetet e tjerë ishin, si që thash, për Ramazani pak më të thellë. Edhe unë, nëse shikoj tani si retrospektiv, mendoj që këtu në Gjermani unë pata, do më thënë, islami më dha atë mbështetjen, mbështetjen psiqike, mbështetjen morale, më dha forcën, motivimin për hapat e jetës që unë kisha këtu si vajzë, si femër, në një shtet evropian perëndimor. Do më thënë, gjeta këtu në Evropë, këtu në Meni, islami u bë për mua një mbështetje, një forcim, që unë shikoj atë islamin, atë motivimin, frymëzimin që më jepte më forcë për të ecur përpara. Do të thotë për të vazhduar jetën e re këtu. Për të vazhduar, po. Absolutisht. Edhe si ishte në nga ana tjetër pritja në shkollë, pastaj gjatë shkollimit po, të gjithësi që keni vazhduar. Po, kam pasur shumë provoj pozitive, Luleta, nëse e kujtoj tani. Mbaj mend në universitet, në fillim duhet bëja këtu maturën, sepse matura jo nuk njihej, do më thëmë këtu atërë. Kur kam bërë, maturën e kam bajtur pak të fshetë, do më thëmë përpiqesha që namazet t'i falesha kur isha në shtëpi ose kur isha në punë, do më thëmë nuk e manifestoja hapur fenë. Pastaj në universitet, nuk kam pasur në atë kohë vajzat tjerë, nuk njihja vajzat tjerë muslimane dhe nuk kishte edhe femra me shami në universitet, kur kam studiuar unë, edhe nuk pyetja shumë, por nuk e di, subhanallah, Zoti donte në përmjet rastësisht që të zbuloje që kishte dhomë namazi, dhomë falje, dhe fillimisht... Kishte në Meni, po? Po, në Meni, po. Në bibliotekë fillimisht që shkoja në bibliotekë dhe pa pritur, do më thënë, në fund të raftit, që kishte tapete për të faluar, Kur'an, do më thënë, edhe unë aty, do më thënë, në bibliotekë, pyetja, oh, paska vende për të faluar. Edhe kështu në përmjet kontakteve, në fillimisht në biblioteka, sepse unë studioja në bibliotekën e Hochschule, kjo shkolla e lartë, Hochschule München, edhe atje kam shumë musliman, se sa në universitet, ku studioja unë në LMU. Edhe atje pastaj më thanë, po, është edhe një dhomë falje tek universiteti, tek menza, do më thënë ku hashim edhe drekën. Atje zbulova prapë një dhomë falje, tek Hochschule München ishte një dhomë për të falur, edhe tek TU München ishte një dhomë për të falur. Do më thënë, pastaj nga kontaktet që kisha me muslimanë të tjerë që ishin të pakta në ato kohë, zbulova që është vërtet shumë e thjeshtë, studente muslimane dhe të praktikosh namazin këtu. Edhe fillova në këtë mënyrë pastaj që ta praktikoja namazin edhe në shkollë, jo si më përpara, se vitin e parë që unë shkoja shtëpi dhe pastaj. Me që jemi edhe në ditën e fundit dhe nesër kemi fest, pra, sidomos ne agjëruesit, se sigurisht është për gjithë muslimanët, por për agjëruesin është më e veçantë, pra festat e Bajramit. Tim tuaj, si e përjeton këtë fest, si e organizoni, apo si e manifestoni në familjen tuaj, apo në rrethin shoqëror, ku jetoni? Po, nesër është Bajram, edhe përgatitjen kanë filluar pak më përpara. Neve këtu në Meni nuk
kemi privilegjin si në Shqipëri që dita e Bajramit jetë ditë pushimi. Domethënë, kemi marrë pushim në punë apo në shkollë, domethënë fëmijët nesër është zakonisht ditë shkolle. Kemi marrë pushim, dhe e fillojmë ditën ashtu siç si në shumicën e familjeve, ham diçka të vogël sepse nuk e agjerojmë, nuk është më muaj Ramazan. Është dita ku ne veshim rrobat më të bukura, bëjmë dush, parfumohemi dhe nesër është një traditë në familjen time që ne falim gjithmonë bashkë Bajramin. Bashkë me fëmijët ne shkojmë bashkë të gjithë në xhami, falim Bajramin, pastaj kthehemi nga xhamia dhe hapim dhuratat fëmijët, ham bashkë, ka shumë ëmbëlsira nesër. Shumë edhe është dita ku kemi shumë vizita edhe i lutemi Zotit, domethënë gjatë gjithë ditës që Allahu na i pranoj ibadetet, namazet, sadakan, agjërimin gjatë këtij muaji. Domethënë këto janë ritualet e çdo viti që ne kemi, domethënë si në shumicën e familjeve. Po, po, nga ana tjetër me miqt, me të afërmit keni? Domethënë që po, domethënë vizita nga vllai im, na viziton gjithmonë, ne shkojmë bashkë me vllain që falim Bajramin, miqt, shokët që kemi, domethënë me vizita, urime, telefonata, shumë mesazhe. Nga që jemi larg, domethënë me familjen, urimet janë nëpërmjet mesazheve online. Këto janë, kjo është dita e nesërme. Uroj që ta përjetoni sa më mirë. Keni familjen tuaj dhe gjithë agjëruesit, gjithë muslimanët këto që janë. Ndërkohë dhe një urim për Fitër Bajramin, sigurisht do të dëshiroj të ndaje këtu me ne për emisionin tonë për gjitha motrat, vajzat, gratë që të shikojnë. Të është një emision që kam dedikuar më shumë atyre. Faleminderit Luljeta, që unë jam një lule këtyre luleve, është një nderë për mua që jam këtu. Dhe unë do t'ju uroj të gjitha luleve dhe të gjitha gonxheve që janë aty jashtë, edhe të gjithë muslimanëve, ju uroj Bajramin që Allahu t'i pranoj agjërimin tonë, t'a pranoj këtë muaj, të pranoj namazet tona, dhikrin tonë dhe inshallah, ju uroj të gjithë muslimanëve që ato ibadetet që ne kemi pasur gjatë këtij muaji t'i vazhdojmë edhe pas muajit Ramazan. Nëse se kjo është më e rëndësishmja, pra që ta vazhdojmë atritmin e punëve të mira që kemi për Ramazan. Falenderoj shumë Loreta për kohën, për bashkëpunim, për çdo gjë tjetër. Uroj që të jemi bashkë sërish dhe në intervista të tjera, në emisione të tjera. Urime Bajramin dhe nga ana jon, uroj të kaloni sa më mirë me familje. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit aty. Faleminderit shumë dhe mësafireve që i kisha në të gjitha edicionet, por veç mas këtyre të fundit pra Enisës dhe Loretës. Faleminderit shumë dhe gjithë juve që na keni ndjekur e na keni përkrarur vazhdimisht gjatë këtyre edicioneve të këtij emisioni. Uroj që jemi bashkë dhe me projekte të reja. Mos harroni të na bëni subscribe si dhe të shtypni zilin e njoftimit. Po ashtu dhe të na pëlqeni apo të na shpërndani videot tona. Faleminderit shumë për vëmendjen, agjërim të lehtë të pranuar gjitha atyre që kanë agjëruar dhe uroj t'i keni plotësuar gjitha ato ibadetet, gjitha ato adhurime që keni pasur për synim të realizoni për gjatë këti muaji. Uroj që disiplinën dhe rendin që e keni pasur për gjatë këtyre ditëve ta vazhdoni edhe pas Ramazanit. Çdo punë për këtë njeriut, përveç agjërimit. Agjërimi është imje dhe unë për të shpërblejë.